Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Dalin pamjet tragjike, momenti kur Genardi dhe Sonida u shoqëruan për në spital. Një ditë më parë, rrjetet sociale u pështuan nga një video e shpërndar nga Genard Hajdini, në të cilën shfaqej motra e tij Sonida gjysmë e zhveshur. Pamjet u përhapën me shpejtësi dhe sollën reagime të forta të ndjekësit, të cilët shprehën shqetësimin e madh për gjendjen e saj dhe kërkuan ndërhyrje të menjëhershme nga autoritetet. Pas publikimit të videos, i menjëhershëm ka qenë reagimi i Njësisë Administrative numër 2, zona ku banon familja Hajdini. Kryetari i kësaj njësie, Florian Pullazi, u angazhua personalisht për menaxhimin e kësaj ngjarje. I shoqëruar nga ekipet e emergjencës dhe nga efektivët e policisë së shtetit, ai ka shkuar në banesën ku jetojnë vëlla dhe motër dhe ka kryer vlerësimet e nevojshme. Gjatë verifikimeve u konstatua se videoja ishte publikuar me qëllim për të bërë virale nga vetë Genardi dhe nuk kishte element dhune apo qëllime dashakeqe. Megjithatë, për shkak të gjendjes së rënduar psikologjike, u vendos që të dy të shoqëroheshin për ndihmë të specializuar mjekësore, ndërkohë që videoja u fshi menjëherë nga rrjetet sociale. Siç shihet edhe në fotot e bëra virale, Pullazi së bashku me ekipin e emergjencës dhe efektivët shoqëruan për në spital dy antarjet e familjes Hajdini. Gjithashtu bëhet me dije se Sonida më herët ka qenë e shtruar në Spitalin e Shëndetit Mendor në Tiranë dhe ishte lënë në trajtim ambulator nën kujdesin e një kujdestareje të caktuar nga familja. Ministria e Shëndetësisë bëri me dije se aktualisht vëlla e motër ndodhen të shtruar në Spitalin Psikiatrik të Tiranës, ku po marrin trajtim të specializuar dhe janë në monitorim të vazhdueshëm nga stafi mjekësor.